Welcome back and happy Tuesday. Today it's February 10 and we started another vlog in February Valentine's Day season. Kështu që pa humbur kohë, po vazhdojmë. Ue, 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 ja ku jemi këtu dhe ja ku po takohemi another video in February. Today it's 10, February 10 and just 5 days before Valentine's Day. Kështu që të shohim çka kemi edhe sot, si do t'ja bëjmë, çka do t'ja bëjmë. Do të dalim të shetisim, të këqyrim është vran, do ta marr çadër, nuk e di a do të bjen shi apo jo, por që kështu që të shohim si do t'ja bëjmë. Nuk po di që drita a mi largu, a mi lon edhe pakës, apo edhe dojsha diçka me qitë, po nuk po më kujtohet çka. Beso që nuk po më kujtohet çka. Për me vendos. Sha qëtu drita mi largu edhe me vendos diçka tjetër, por s'po di qa ke. Nuk po di qa ke, nuk po di qa doshta. Deri sa të më kujtohet. Okej, e shohim. Ja ku jam. Po ecim. So today he 30. Është vranët dhe mund të ketë edhe raining. I think it's raining today. Shiko, e mora një picë për me ngrënë tani dhe jam këtu te stacioni autobusave po e ha. Shiko sa e mirë po më pëlqejnë shumë këto pizza. Shumë të mira. Valentine's Day decor. Shiko se sa bukur janë këtu. Ui. Shiko. Kemi qitë këto. Ui, shiko se sa të bukura. Me zemra. Edhe kafeu. Si të gjithë, lidhje me afeksionin që ka për Mateo. I kafeu. Si mani atë. Shiko dreka sot si po patate. Ja ku kemi supën këtu. Supë e mire portokall. Dhe ja ku i kemi bukën. Tash pas dite, pasi hëngrëm buk, e musha qitë ujë, i bona hapat gati, edhe e rregullova që të shtrat qështu edhe po du pakës me flajtë, por duna me rregullu që të shtrat, shiko, më ka dalë kjo krejt i jashtë qëtu, apshe, prej nga kjo tjetra këtu, edhe më ka hek ajo, kështu që mbas dite që tashti me rregullu qëto, me largu qëto, edhe ndoshta, ku do qëto qëtu, me rregullu këto që është me hana, me star, me moon, e ko marrë këta një, kështu të shiko se sa e bukur është, sa e mirë, edhe po du me qitë në vend kësaj gjelbërtës, me dha, edhe me rregullu. Unë po du me ju kallëzu qëtu, kom bu qështu, që tash po ju kallëzoj. Kom rregullu qëtu venin, edhe po bi pak po pushoj, upside it's raining, është vrant, si që kallëzova, edhe it's raining now, edhe që kjo më është qa, më është prish, po shiko, më mirë, veç pari, qështu, u vendosën në trin qëtu sot, trin e letërin. Qëta e kom vendos qëtu, për shkak se në dhomë atje kom vendosën disa dekore tjera, edhe qëtu kam bërë qështu një dekor, qështu e kam vendos këta, qështu e kam vendos këta këtu, Edhe këto këtu dhe po duket bukur, për shkak se këto e kom vendos atje, për shkak kisha frikë mos përcuhet qëtu, dhe këto e kom vendos atje tek salloni atje, kështu që kështu të prashtë, të shohim si do t'ja bëjmë. Oh, po pi pakës, po pushoj, pastaj qohemi mbrëmje. Kemi programe të cilat i këqyre edhe. Po me ra me fle. Jashtë është vrant, ftoft dhe kështu që me qitë që pak pika duhës edhe me ra me fle. Ja ku jam tani këtu, është mbrëmje, është ora 8:30, më duket, edhe po du me ndru që të me hek qëto, me vendos që ato tre, edhe uruva, po du mu la edhe po du mi bo të gjitha gati për para programeve tani para orës 9 dhe për me rregullu të gjitha dhe pastaj natën për mu rahatu. Kështu që po i ndryshoj qëto, pe heki njëherë që ato qëto edhe po e rregulloj. Shiko, po du mi largu qëto, për shkak se është zhyt dhe që kjo për funi që është, s'po mi me kuptu, për shkak se ka ikun këtu. Shiko, shiko, shiko ku ka ardhë. Mama mia, dhe duhet të largohet që kjo. Edhe këto, edhe këto. Dua që është ta bëj edhe për me lëviz, që mi lëviz të të gjitha. Dhe për mi la. Qështët, të paktën, okej. Tani po e vendos, se ku janë këto dyja, po e vendos qëto, dhe është e bukur. Oh my God, shiko se sa e bukur, shiko se sa e mirë, fantastike, me këto ylla, me moon, me wow, si me flajt dikun taman wizarding. Shumë, shumë e bukur, shiko është me këtë lastik, diku këtu të cënë. Wow, shumë e mirë, shumë, shumë po më pëlqen. Fantastike! Wow! Shumë, shumë e bukur, shiko sa. Ma! Shumë po më pëlqeka, vetëm për sa ka qenë. Vetëm për 5.99. Për 5.95. Ku për 5 euro, 5, 6 euro. Ma, sa e bukur. Oh my God, I love it so much. Shiko se sa e bukur është. Mama mia. Shiko krejt me hana, me star. Me këtu si meteora, ylla. Oh my God. Shiko se sa bukur ren, sa bukur është bë. Me duhet të shtym. Ma! Që kjo ardhë ma këndi. Të me shtym pak ma kështu. Wow, tani jemi a wizarding completed. Ooh, shumë bukur after Valentine's Day. Kena me qitë edhe këtu star, kemi moon, shiko, kemi moon atje. O, zot, kjo po më pëlqen shumë, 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 shumë e bukur. Nina? Mamma mia. Shumë fantastike. Tani edhe po i bashkoj, po i rregulloj, po i ndreq dhe shiko se sa bukur. Okej, ja dhe ku bë edhe shtrati, shiko se sa bukur u bë këtë, kjo këtë mirë, fantastike, po shkon me këto kështu, shiko një kombinim i bukur kur po sheh kështu me këto këto kështu edhe me këto white me black edhe po rrin shumë bukur, kështu që ja ku është edhe kjo përfundoi. Ja ku jam këtu edhe ka përfunduar, po du me përfundu videon, kështu që është ora 2:10 gati, është e mëngjezit ora 2, shumë vonë, kështu që vetëm po përfundoj disa gjana edhe shkoj po flej, shkoj këse. Jam i lodhur edhe pse kom flejt, po jam i lodhur, kështu që vetëm pe përfundoj videon edhe po shkoj me flejt. I rregullova qëtu, i bona krejt qështu edhe që kjo u ndal, kom pas të lshut edhe qështu, që të pe përfundoj videon edhe po du mi kallzu diçka. Okej, po e përfundojmë videon këtu. Okej, po e përfundoj videon këtu tek zemra gjithë ju që i pëlqeni videot e mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha videot e mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.